Qa ke arrit mira njetë e ku mgu kiqe? Po? Të zhëtë tja këtu, e në lomë e kuqe. Hajde pra e. Nuk ku ndonë të kuqe. A je djole edhe ti? O, a dhun jam djole, hajtë e rrë. Po se të kom potu pëshur në kom. Pas ke ma qirë në gjëna. Aja? Ku e kja të kompletin e zdi që se që e ki? A e ki atje? Ku kja më fillim të a e ki? E të më gjuta. Më së rraj da. Ja dhe mund ka thonë se e pata pit. E me pata në rrë gërë që në kom, a më shumë e mirë kona. Po në këmë pas me bërë 5 sere, ishë pas këmë pas e këmë. Jo, jo, nuk këmë bërë më 5 sere, ishë pas këmë. Po më 5 e përmë qyru në atë kalzo, ala ma herë të këmë pas kalzo. Kompleti, 5 ma i të mdojë këtë marë. A më në 5 e këmë pas po, përse këmë pas këmë. E ku e keni gjithë atë ta 5 e? Dhe kjo, kjo, bërflet i që? Bërflet. Po le se Valajnë që shokojnë ata pranë për co flesha, bëjshim. U që Këtë e tyra dhe për më. Jo, më dekë të kesh, pranë dhe kemi kesh. E u shtraj shra vetë, su që ishme më mirë më asë një. Ajtë bëtë së të ka leti grojnë ta që shdojnë, në mos bëj probleme. Valaj vërë nervës. Oj, qëkër të një kishe. Kur të ishe atje, po kërë hati, ati që ajo me kime ke, kuhe, të një me qështë të shaku. Ti pëse përshirë në mande koka? Dhe një me koka? E më la. O, mor mame. Veç do të vejtë me që të su njeri se nuk javlin me i prish njerë, va që shto me konë, me shkonë. Me konë qitë, qitë. Tu s'ka për t'pas asë një që t'si, pa. Po t'shko pjetë s'ka që t'si vëzë e dashë. E ke gabim. Po pra. Ja mës bëjnë zhurëm të javë shivis, da bëjnë zhurëm tjerë në gjumë natën për balë. Oj, qik, e kër hapë mja është pinatyrën, së një anallë për kojna. Së në alët e në balë. Plen shpim, plen krapë. Qa me bëmë, qa me bëmë. Njeri krapë. Unë flejë, unë hishë, se që të jepë e më bëjke nga rhatke edhe së pepshë. Së së mundëm e janarë kërkujnëm. Jemi këtë njës në ndryshëm. Do të më pajtu me një tjetëri. Se e dejmë kjo, po. Ha? Lej, të këta. Që të da më sube më pala më një një. Një lura ta i... Rmese po? Hecë. Jo. Ko do me hecë? Hajda, më rritë. Ja, e në thënë më nejë, që një. Kështë më të thënë?